إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، اللهم فالندرائم وتم بريتي ديم ذا فالي كركائم kërkojmë për Allahun Dhurxhelal që të na udhëzojë dhe drejtoj, sepse kë në udhëzon Allahun Dhurxhelal nuk ka kush e humb, dhe atë të cilën e humb Allahun Dhurxhelal s'ka kush e udhëzon dhe drejton rrugën e tij të drejtë. Neve dëshmojmë si çdo herë se s'ka të adhuruar Zot të vërtet përpos Allahun Dhurxhelal, dhe se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe dërguar i tij. Dhe më pas, fjalët më drejta janë fjalët e Allahun Dhurxhelal dhe udhëzimi më i mirë është udhëzimi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Do të mundohemi si çdo herë, xhamati i nderuar, që na vazhdimisht fjalët e Allahut Dhurxhelal të përkujtojmë. Do të mundohemi si çdo herë edhe në këtë ditë xhumaje, që na vazhdimisht të marrim porosi nga porositë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me të vetmin qëllim që muslimani kur e merr fjalën e Allahut Dhurxhelal dhe i merë porosit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ai asnjëherë rrugën nuk do ta humb, dhe ai ka me qenë i udhëzum në këtë dunja, por edhe do të del faqe bardh para Allahut Dhulxhelal në ditën e kiamit. Allahu Dhulxhelal neve muslimanve, pasi që na dha shumë begati, pasi që na dha shumë nimete dhe shumë dhunti, begati të Allahu Dhulxhelal shpeshherë kemi nevojë të përkujtojmë, sidomos na muslimant kur na harrojmë se Allahu Dhulxhelal begatit e vazhdueshme neve po na jep, por pak janë ato muslimanë të cilët falenderojnë Allahu Dhulxhelal dhe ja din rëndësin se çfarë begati Allahu Dhulxhelal ti po të jep, neve po na jep. E begatia më e madhe është që e kemi përmend shpeshherë, është ki din, është ki islam, është kjo fe e vetme e pranume në ditën e kiametit të Allahu Dhulxhelal. Pasi që Allahu Dhulxhelal neve na dha këtë islam, e na me këtë islamin ton Allahu ne adhurojmë, na me këtë islamin ton i dorëzohemi plotësisht vetëm atina, ndihmën vetëm se nga aje kërkojmë, edhe të gjitha ibadetet dhe të gjitha festat na i festojmë me lejen Allahu Dhulxhelal, ku aje është razi, dhe të gjitha festat dhe ahengjet dhe gzimet tona i bëjmë ashtu si shna kam su pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Gjemat e nderuar, saher që besimtari largohet për islamit, saher që besimtari largohet nga porosit kuranore, dhe ato kur i marin rukët e huja dhe i marin traditat e huja dhe i marin do me thonën ato të cilët nuk jenë për besimit të ti dhe për fejës vete, kjo ndodh jo edhe maherët, por kjo ndodh edhe sot dhe ka me ndodh edhe nesër, nëse muslimani nuk shkon pas parimave kuranore dhe nuk shkon pas asaj çka na ka mësuar neve i dashmi Allahit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Muslimant e ton në vendet tona ato shpesh herë gabojnë duke ja u përkujtuar na si hoxhallar se ato nuk guxojnë të festojnë festa të huja, ato nuk guxojnë të marrin tradita të huja, ato nuk guxojnë të marrin edhe festat të cilët as nuk janë të fejes vet, as nuk janë të kombit të vet, por ndonjëherë çka bajnë të qerët bajmë edhe na, edhe nuk din se pse del,
nuk din se pse feston dhe nuk din se çka është duke bo, kjo krejt vjen nga padituria dhe nga gjahileti i fejes, kur ato e kajnë në zemrat e tyre. Për atë nga vequrit që kishte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e Allahu dhul xhelal atina ja tregoi disa paralajmërime, e këto paralajmërime na tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se në këtë umet dhe ki umet dhe do të ketë njerëzi në këtë umet që kanë me ndjekën ehli kitapin, kanë me ndjekën krishterët dhe kanë me ndjekën jahudit, hap pas hapi dhe plam pas plame. Transmetohet nga Ebu Said el-Hudriju radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, do t'i ndiqni popujt para jush plam pas plame, hap pas hapi, përderisa thot pejgamberi alaihi wasallam, nëse ato mundohen me hije në birën e xhapinit ose në birën e hardhuçës, do të mundoheni edhe ju shkoni pas atyre me hije në atë birë. Sahabët e pejgamberit alayhis salam kur e dëgjeshin pejgamberin se i thotë këto fjalë, thanë ja Resulullah, do t'i ndjekim çifutët dhe do t'i ndjekim krishterët. Tha pejgamberi alayhis salam, po kush pas atyre? Pra kush pas atyre? Ki umet që nuk i ndjek. Atëherë edhe na në ditët e sodit, kur përkujtojmë festat, sidomos të popullit jon në vendet tona, kur ata me të madhe, edhe pse shumë festa kanë festu, por mataza është dita e gjeshmit, dita e sodit, kur ata e festojnë një majin, festojnë dy majin, bile nuk din se pse festojnë, edhe dalin, shëstisin, thuë se vetëm se ajo ditë kanë betën ditë pikniku për medalën, bile edhe reni i kolonave të veturave është i madh për me gjetën vend dhe për mu knaqen për një maj. Një maji qka është, pse ka ardhen, kush e ka festu, pse e festojnë dhe qka ki ti me ketë një maj. Shpesherën e nuk e dimi zanafilën dhe nuk e dimi prej ardhen e festës e një majt. Sa për kujtim për juve, por edhe për veti, tradicionalisht, një maji është fest e popullit Gjerman. Ka vitet 1889, kanë festu tradicionalisht popujt e Gjermanis. Pastaj, kur ka ardhën sistemi komunist, i ka kushtu shumë rëndësit madhe një majt, se kanë thanë se është dita e punës dhe dita e punëtorit, i kanë kushtu rëndësit madhe një majt, me të vetmi qëllim që ato t'i largon nga festat tjera të popullit vet, t'i largon nga festat e veta të fejës e vet. Edhe shpesher njerëzit kanë mendu se një maji po e kanë bojë fest shtetërore, por ajo në fakt është fest pagane. Ato thojnë se është dita e punëtorit, por në realitet çka është një maji? Disa prej hulumtimeve që ka i kemi bo dhe që ka i kemi marën, thojnë se në Evropën e hershme, një maji është logaritër dhe është bon hesap, sikur dita e par e ngrohjes, ose dita e par e luleve, ose dita e par kur fillon mundzeh koha. Kështu e kanë kuptu evropian të mahershëm. Në të kalumën, një majin e kanë logaritë si festë, pra popujt e tjerë, jashta evropianve dhe jashta gjermanve, e kanë logarit si fest, por fest e shtrigave dhe fest e satanistave ose fe e shejtanit. Atëherë, kur ne i përkujtojmë këto fjalë, e përkujtojmë muslimanin se ti ku je duke shku dhe çka je duke festu. Kjo datë, një maji, është edhe për me e përkujtu halo ma te përse ku e ka rënjën kjo ditë, si pas hulumtimeve të cilët vetë djetarët islam kanë hulumtu dhe kanë thonë se një maji është edhe data e organizimit të organizatës sekrete Illuminati. Illuminati është organizatë qifute dhe është organizatë masoniste e cila është themelu në një maj të vitit 1776 e themelu si këti okonën Adam Weishaupt. Adam Weishaupti është i pari në datën 1 maj e ka themelu këtë organizat qifute i cili e ka imnin Illuminati, e qiki Illuminat është një ndër organizatat më të forta që e komandon sot dunjojen anë e kanë botën. Atëherë
edhe komunizmi dhe sistemi monist, ku shumica e pleqve e din se kanë jetu, por edhe ne nga pak kemi jetu, por kemi qenë të vegjel, e kanë festu një majin. Pse është festu një maji? Është festu një maji se themelusi i komunizmit Karl Marxi o kanë antari i Illuminatit dhe o kanë antari i kse organizate dhe aj e ka qitë dhe e ka vnu një majin si fest. Atëre ti si musliman, a je komunist? Nuk je komunist. A je jahudi? Nuk je jahudi. A je organizatave sekrete të Illuminatit? Nuk je nga ata. Pse ti je duke festu dhe pse ti mendon se nëse del dikundi piknik, a thu val, kam bet pikniku vetëm më një maj, po një maj i ka 30 dit, pse se gjete një dit tjetër, por bash atë dit. E nëse e merë si fest, ta di se ki bo një gjunat math për Allahut subhanahu wa ta'ala. Atëherë, nësi musliman, ku duhet me shku, nësi musliman, qka duhet me festu, nësi musliman, ka cela der duhet me shku. Na rrugën dhe derën e kemi ka Kur'ani dhe na rrugën dhe derën e kemi nga suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çka është më interesant o xhamatli dhe o xhamati nderuam se një mahi në veshin ton dhe kokën ton është njëm si ditë e punës. Sot të gjithë dunjoja bajnë greva dhe bajnë shtrajk se ka papunësi të madhe në dunjo, na shqiptarët e Shqipërisë, të Kosovës edhe të Maqedonisë, po dalmi dhe festojmë se e kënaqëm me punë dhe umitëm të punu. Me konë që jemi duke punu, nuk jemi të punu, por edhe nëse punem, haram e kemi të festojmë këtë ditë. Sa për ilustrim dhe sa për shembul, për këtë tyre trojave shqiptare, vetëm se një shqiptar e takum dhe e pam në për rjetët sociale, se vetëm një një kishë dalmi një parol dhe ka thonë, unë e dua punë. Një shqiptar për Kosovë ka dalë, thua se të gjithë shqiptarët qelë jenë me punë, edhe ato tash, masi jenë me punë dhe punojnë shumë, kanë dalën ditën e gjeshmi dhe ditën e një majt, ato ta festojnë. Kretë kjo punë, që ka une e përkujtoj, është gabim dhe është dalash, por atë edhe e përkujtojnë popullin tonë, që ato të kenë kujdes se qka jenë duke festu. E jona dhe e joqja, o vllai dashur musliman, është mi ditën datat e tua, me ditën festën tone, me ditën kur është Muharimi, që ti të agjerojsh për hir të Allahut në këtë muj, me ditën kur është ibadetja Allahut dhe kur janë 10 ditët e Dhulhijhës, që ti në këto 10 ditët e Dhulhijhës, prap të bësh Allahut dhul gjelal ibadet, me ditë se kur vjen Ramazani, me ditën se kur kemi hinë tre mujtë, dhe qka dhe me thonë kur hinë njerin tre mujtë, para prakisht, me ta përkujtu ti, se mas di mujve fillon muj Ramazanit. Kretë të data, neve islami për në mëson, kretë të data jenë para pregaditje që ti Allahut i badet të bësh. Me fjallë të qera, ti si musliman e kje përbërç edhe mi ditën edhe mujtë e shenjtë. Se Allahut dhul gjelal në Kur'an i ka përkujtu disa mujtë dhe këto jenë kohra dhe data e Allahut dhul gjelal në Kur'an i ka përkujtu se jenë 4 mujtë të cilët në të mujtë është endalume që ti të luftojsh dhe ato muj i ka qujtë Allahu dhul gjelal muaj të shenjtë e Allahu në Kur'an thot inna iddat e shuhuri inda Allahi ithna ashera shehren fi kitabillah jo me khalaka semawati wal ard minha erbaatun hurum të Allahu dhul gjelal janë të regjistruar 12 muj pre atë dit kur Allahu dhul gjelal ka kriju tokën dhe ka kriju qelin e pre këtyre janë 4 të ndalume dhe janë 4 të shenjtë këto muj të shenjtë qenë Dhulkade, është Dhulhijhe, është Muharimi dhe është muj Recepit, ku na vetëm se kemi hi në këtë muj, ku shpeshere na edhe muj të Islamit dhe muj të Hijretit, nuk kemi ka i dim. Për atë, pre punve të cilët deshën të përkujtojmë, nëse donë të mi ditën datat dhe fesat e muslimanve, në datat i kemi përkujtu se në Islam kemi ditë të madhe dhe në Islam ka natë të madhe. Dita ma e madhe e motmotit nuk është një majë, për dita më e madhe e motmotit është dita Arafatit, kur haxhilere qenë në haqë, e ti atë dit, nëse s'ki shku në haqë, jetë e shpia për agjeron, e para dit të madhe, Allahu të shpërblen nëse agjeron, ti pasron gjunahat e këti viti dhe s'ka vjen, kjo është dita më e madhe për ty, dhe nëse don të asgjithish natën më të madhe, nuk është nata, para se me hitin në një maj e të pregatitës e shkësh piknik, por është nata e Lejlatul Kadrit e cila do të na vjen neve mas dimujve. Këto dita dhe këto net
Allahu Dhul Gjelal neve na i ka përkujtu dhe na i ka përment. Po ashtu, nëse don me dit alo ma tepër, ku është dita më e mirë e javës, nuk është dita më e mirë e javës e jotja e gjeshme, e cila je pregadit dhe ki shku dhe ki dal, por dita më e mirë e javës në sot, dita e gjumo, e Allahu Dhul Gjelal e ka përment këtë dit, por e ka përment edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E çka duhesh me botën këtë dit, në këtë kohë, ti si musliman dhe si burë, e ki të ndalu me të punojsh tash, kurse masi ta krysh ibadetin, e ki e paqare ta kërkojsh risku në Allahut. Pra tash e ki haram të punojsh në këtë kohë ku une jam duke në bajt hutbën, e kurse pas namazit të gjumas, Allahu Dhul Gjelal thot, shpërndahuni në tokën Allahut dhe lip një rëskun. Pastaj, kjo dit e gjuma, qka është dit e madhe e javës, dhe është fest për ti dhe fest për mu, na duhet tash me pritën rend për mi në gjami, e jo me pritën rend matkë, e me pritën rend saraj, me kerat e tona, e mes me gjetën vend me pushu. Pusho sot, pusho nesër, pusho edhe pas nesër, mirë po në ditën e gjuma, po ashtu nga tregon pejgamberi alayhis salam se është një kohë nëse muslimani ban duva, Allahu 100% ja ban kabul duvan. Kur është ajo koha? Ajo koha, kanë thënë dietarët, është çatere mas ikindijes derisa s'ka perëndu dilli. Derisa s'ka perëndu dilli dhe mas ikindijes, është ajo koha e fundit e përcjelljes së ditës së xhuma, çatere unë po ta kujtoj ty edhe për kujtoj vetveten, ta lutim Allahun Dhul Gjelal se Allahu neve në këtë ditë të madhe të javës po na i bëj ka duaja të kabul. Por atë e jona çka është vllazni që na ta lutim Allahun Dhul Gjelal që Allahu të na i ban të mundur ta kuptojmë këtë din tamam, të na i ban të mundur ta kuptojmë edhe urdhin e pejgamberit alayhis salam tamam, ta kuptojmë se festat e huaja nuk janë tonat, sepse ato tona duhet të mbajmë ashtu siç duhet, e për të huajt nuk kemi nevojë. Lutim Allahun Dhul Gjelal edhe një herë që lutjet tona, ibadetin ton, taubën ton dhe istighfarin ton, Allahun Dhul Gjelal të na i pranon dhe kabul të na i ban. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril mu'minina min kulli dhanb fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وأتم التسليم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله ألا وأصلي على خير البشر فقد أمركم الله في محكم التنزيل وقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه عشرة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم من خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة والتابعين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. اللهم ارحمنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم الأرض برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر الله أكبر.